Një treshe gjykuese gjykatës së apelit të posaçëm me kryesuese Daniela Shirkën dhe antar Dimitër Lara e Liriana Oldashi do të shqyrtojnë ankimin e bërë nga Fredi Beleri, kryebashkiaku i zgjedhur i bashkisë së Himarës dhe i pandehuri tjetër Pandeli Kokaveshi, kundër vendimit të gjykatës së posaçme që i ka cilësuar fajtor dhe dënuar për korrupsion zgjedhor. Fredi Beleri është dënuar me 2 vite burgim, por ai pretendon se verdikti i gjykatës është i padrejtë dhe se SPAK ka manipuluar provat për ta mbajtur atë mbrapa hekurave. Edhe Pandeli Kokaveshi kundërshton vendimin e gjykatës. Të dy të pandehurit kërkojnë në shkallën e dytë të gjyqësorit pafajsi për veprën penale të korrupsionit në zgjedhje. Apeli njoftoi se përmes shorti caktoi trupen gjykuese që pritet të shqyrtoi çështjen në fjalë. Tashmë gjykata duhet të caktoj datën e seancës dhe palët do të paraqisin argumentat e tyre. Fredi Beleri akuzohet nga SPAK se premtoi 40.000 lekë për 8 vota, para të cilat ju dorëzuan të infiltruarit të policisë Arsen Rama nga i pandehuri Pandeli Kokaveshi. Beleri mbahet në burg që nga 12 maj i vitit 2023 dhe pavarësisht se rezultoi fitues në garën për bashkinë e Himarës, ai nuk e ka marrë detyrën për shkak se nuk është betuar. Çështja Beleri është kthyer në një mol sherri mes Tiranës dhe Athinës zyrtare dhe ka patur përgjatë muajve deklarata të forta nga palët. Partia Demokracia e Re në Greqi ka përfshirë Fredi Belerin në listën e kandidatëve për eurodeputet.